Sa shfrytëzohet, besoj flas edhe nga bisedat tua me psikolog të ndryshëm, sa shfrytëzohen profesione të tilla nga predator të tillë? Faktikisht, në vitet e fundit në Shqipëri, po na tregohen, tashmë fal këtyre filmimeve, po arrim të hym brenda mureve të shkollës dhe të kuptojmë nga pedofil, ta themi, nga pedofil, s'kemi pse themi predator, po... Po me jo, jam pedofil. Normalisht, kur ti kryon marrëdhënie intime, sepse edhe puthja është marrëdhënie intime. Po, pa tjetër. Pra, nuk është një gjë që ne bëjmë konsum kur pim kafe. Po. Është pedofili. Dhe për më tepër, në këtë lloj diferencë moshe dhe me 12 vjeçare. Kështu që duhet ketë shumë masa më të rënda. Karshi këtyre personave pedofil, që po shkatrojnë jetën e fëmijëve, sepse kemi detyrë të gjithë që të mbrojmë fëmijët. Ata varen nga ne. Dhe pushteti mbi fëmijët është armë e keqe që atyre ja umpin muskujt. Një fëmijë nuk reagon sepse gjendja e stresit i umpin muskujt. Nëse ne të rriturit nga stresi vrapojmë dhe ikim nga frika, një fëmijë ka efekt tjetër, mpihet dhe qëndron. Pushteti, autoriteti i nënshtron fëmijët. Dhe këtë nuk duhet ta përdorin pedofilët për armë të fortë për të nënshtruar fëmijët, po duhet ne të tjerë që dimë më shumë për të nënshtruar pedofilët që ata mos na bëjnë një gjë të tillë. Dhe të kenë frikë për reagimet të tilla. Kështu që ne po marrim vesh sot çfarë ndodh brenda mureve të shkollave, vetëm fal videove. Po mos ishte kjo video, ku e merrnim vesh ne? Fundi i videos shkollor. Po. Kjo është. Që nuk është as fillimi, pra është dhe fundi i vitit shkollor flas. Domethënë, mendoje pak se çfarë presioni ka ndier gjithë vitin e mitura, vajza. Është puna që ai ka 30 vite mësues. Po. Një person i cili është rritur pa vlera, është një person që bën një gjest të tillë. Në kushte normale asnjëri nga ne nuk e bën. Po që dëmet ti e din që fëmia nuk preket. Pra, unë nuk pres asnjëherë që ky person 55 vjeç apo 50 kusur vjeç që është sot ta ketë bërë një gjë të tillë për herë të parë në jetë. Nuk ndodh kjo. Po dëmet e ka emitura në rastin konkret. Nëse ka devijanca mendore, ju lutem thojeni dhe nëse ka devijanca mendore largojeni nga shkolla sepse bën rrezik për fëmijët. Por në kushte normale është një person i cili e ka zhvilluar këtë sjellje në kurrizë të fëmijëve. Dhe si ndikon? Si ndikon tashmë tek fëmia, sepse është edhe diçka Suela, në vërtetë edhe thave zoti Nikçi që nuk përmendet emri apo detajet e tjera, por nxënësi i miturit që ka filmuar është brenda po të njëjtës shkollë. Pra, dhe inicialet e vajzës po ashtu. Deçani është vend shumë i vogël. Njerëzit njihen të gjithë me njëri tjetrin tani, duhet ta themi këtë. Gjithë edhe kjo situatë. Se dhe dalja e kësaj video, së, ka dal nga dikush në komunitet. E vërtet. Kemi dy, duat flas në dy plane në këtë pikë. Pra kemi dy aspekte. E para doli video dhe vajzës ndoshta i është këputur gjithë ankthi që ka përjetuar prej disa kohësh. Okay. Pra në këtë moment kemi një viktim të shpëtuar. Okay. Disi. Dhe kjo është një ana profesionale. Qart. Pra dikush guxoi dhe vajzës u ndërprej. Ndoshta një situatë edhe më e keqe në një moment të dytë. Nga ana tjetër, kjo vajzë është e dëmtuar. Dhe është e dëmtuar që herën e parë që ky zotri në këtë moshë, që është paloburr, ka guxuar dhe ia shafruar kësaj vajze të vogël me metodat e tij për ta dhunuar. Dhe ka dhunuar. I ka ndaluar ciklin normal të rritjes, duke i devijuar në raporte seksuale që ajo mund të ndërtoi ose mund të ndërtonte në mënyrë të shëndetshme me një shok në moshën që ajo do e ndjente gati. Pra ne kemi një vajzë e cila është dëmtuar. Një vajzë që më besoni, shokët e klasës e kanë ditur, shoqet e klasës e kanë ditur, dikush aty rreth rrotullave ka ditur. Minimumi kanë ditur që në një klasë rrin një mësues vetëm mashkull me një vajzë. Ja ku e dim ne. Dhe që këtu kanë filluar hamecimet. Pra kjo e ka pasur të gjithë të stres, e ka pasur mbi trup gjithë të kohë. Dhe të vjen keq në momentin që kupton që nuk ka pasur asnjëherë forcë ta flasë me dikë. Ta flasë me mamin e vet, ta flasë sepse ajo është personi më i afërt, ta flasë me shoqen të kërkojë ndihmë. Dhe këtu kemi të rinj që nuk janë të përgatitur as për të kërkuar ndihmë se nuk besojnë që dikush mund t'i japë ndihmë. Po ndoshta nuk e di, pra Suela. Flasim për ligj, flasim për mekanizma të mëdhenj, ndërkohë harrojmë që ky njeriu ka të drejtë të flasë. Duhet të di, të kërkoj, duhet të di të ndaloj. Dhe ne i mësojmë fëmijët të dinë të reagojnë. Mendon se ka kërcënuar? Jo. Po. Mendon se ka kërcënuar dhe ndoshta ajo ka këtë ndrojtjen, këtë frikën apo nuk e kupton dhe nuk e di çfarë po ndodh? Apo është dhe kjo opsioni i tretë që ndoshta nuk ka ditur se si ta flas me këta njerëz që thua ti, këta njerëz të afërt? Potencialisht unë mendoj që të gjitha këto që tham janë të mundshme. Dhe sigurisht duhet bëhet një analizë mirëfillt e vajzës nga psikolog, nga sociolog, nga aktorë të tjerë të rëndësishëm për vajzën, nga persona të besueshëm për vajzën.
se detyrimisht mund të jesh një psikolog dhe ke besueshmërinë e vajzës. Shumë e rëndësishme tani në këtë moment të flasin personat e besueshëm për vajzën, se kush është arsyeja sepse në ndodhin përpara këtij fakti. Pra, eksperjenca tregon që një person i tillë nuk e bën një sjellje të tillë për herë të parë. Dhe fëmia bllokohet sepse ndjen trysni. Fëmijët bllokohen. Neuronet e tyre i urdhërojnë të ndalojnë dhe të mpihen. Kaq është fuqia e tyre, kaq është një të rrituri. Tani, kush janë arsyet sepse vajza na është bllokuar në këtë moment? A ka ajo shumë stres më përpara? Nuk besoj se kjo është hera e parë. Për sa kohë ne kemi një filmues, ky filmues e ka ditur që kjo ka ndodhur. Dhe në këtë situatë un them, kemi ndoshta një vajzë të shpëtuar nga një situatë shumë më e keqe mbrapa. Dhe stresi i saj duhet të matet se në çfarë niveli është dhe kush janë situatat e përsëritura që kanë ndodhur nga ky mësues tek kjo vajzë apo nga ky mësues tek vajza të tjera. Sepse mund kemi në këtë rast një vajzë. Po duhet ndalemi pak dakord, është rasti po vetëm Suela për te rastit konkret. Se ky është problemi që kemi ne. Ne kemi një rast konkret dhe për te po, përveç këtij rastit konkret. Pra ne mund kemi këtë rast, këtë vajzë e cila është mpir, po ndërkohë kjo mund ta ketë parë këto tek të tjerë. Dhe mund ketë parë varet çfarë reagimesh ky mësues që edhe ka nos tjetrin pse filmon. Pra kemi të bëjmë një mësues të dhunshëm në të tërën e tij, përveç se përdhunues edhe pedofil, është një mësues i dhunshëm dhe ka nosi një nxënës tjetër. Dhe kjo vajzë ndoshta prandaj do të analizohet vajza, do të analizohet familja e vajzës. Pra kemi shumë fenomen që ecin paralelisht për të nxjerrur ndoshta edhe shembuj të mirë, edhe shembuj se si ne mund të qasemi fëmijëve të tjerë për të ndaluar këtë situatë. Kjo vajzë që kemi në këtë rast mund të ketë parë shembuj të ngjashëm me shoqjet e saj, të cilat nëse kanë reaguar mund të kenë vuajtur pasojë të tjera. Pra ne mund të hamendsojmë nga ana sociale e zhvillimit të njerëzve dhe të fëmijëve në këtë rast se çfarë mund të ketë ndodhur, por të vërtetën e shpirtit të saj e din vajza dhe prandaj duhet i qasemi asaj me shumë besueshmëri për të kuptuar se kush janë dëmet paraprake tashmë të ngulitura te kjo vajzë. Një sjellje e tillë nuk shlyhet. Ne krijojmë memorie. Trupi jon krijon memorie. Edhe trupi, jo vetëm truri. Dhe këto janë gjëra që ngelen në ciklin e rritjes së kësaj vajze. Dhe ky mësues ka devijuar sjelljen e vajzës vetëm fal faktit sepse ai mendon që devianca e sjelljes së tij mund të cënoj këtë doj. Dhe këtu nuk duhet ta lejojmë që të ndodhi. Këtu duhet ndalojmë neve. Qartë.